edhe që i ka shpëtuar burgu me procedura se duhet ishte me burgë. Haroni 200 mijë shqiptarë që i kanë dëbuar nga Greqia vetëm dhe vetëm sepse kanë shkelur kufirin për kukën e gruajës. Kur se ki ka vrarë gjithë ata njerëz dhe kur vje puna sot vjen këtu dhe na imponohet na bën kashillëk me ndihmën e evropianëve. Që duhet ati i këtë vend? Ka vjedhur vota, më e dini të gjithë. Provojnë ju të vjedhur një vote. Ju shpër të popull, për tërini, për të pasar të rinë. Që në prinë në protestu? Që duhet të shumë protestu? A mi qërë të rinë të rinë? A mi qërë të rinë të rinë? A mi qërë të rinë të rinë?